E festimi qa din me bo? Omlet edhe supë. Një recept në shpi i thom buçkurisht, se unë shpesh përgaditi, kështu që jam ka metë. Jo, lloj nusja, u shku në Amerikë, du të me shku me marrë që tani. Aj, se që ata po kanë kë. Po dhe, po që ata po dalin baladat, kur të kthehet, ketë që punë bëjt. Se jem su në çdo moment Me nda me ty. O i zemër ti e martu, kanë me të ardhe vladat shpejt. Inshallah, bre, do ka qërrelat kuq, mi du. A do ka qërrelat kuq, ja? A thu kush rrin me ty. Perfekt. Se thash po mun festimi aty në tonat asistencë. Qëtin me kish ty kon kohën. Mos thuj që s'kom një mu. Po jo, shumë, na Qyre që kemi kjo- një mu. Lule bukura. Kopi. Jo, që ashtu di edhe ne, po mu po m'vjen marrë që ashtu. Kur s'jedi kangë. Di që me bo freestyle dhe me rapovat, në e kosh mundet me kesh mu pak, se më ka po të maru mu sakë.